Ajo quhet Mayflower, por nuk është as pak e ngjashme me anijen e shekullit të 17 që solli pelegrinët në Amerikë. Anija e re Mayflower është autonome, pa asnjë pasager ose ekipazh në bordin e saj dhe ajo kontrollohet nga inteligjenca artificiale. E prodhuar nga organizata detare jo fitimprurëse Promair dhe kompania teknologjike IBM, Anija pa kapiten plotësisht autonome do t'i bëjë homazhe pelegrinazhit original të vitit 1620, duke bërë udhëtimin transatlantik nga Britania në Plymouth të Massachusettsit prillin e ardhshëm. Shefi ekzekutiv i kompanisë IBM për teknologjinë Andy Stanford Clark thotë se një nga qëllimet kryesore të këtij udhëtimi është mbledhja e të dhënave. Help us understand more about. Përmes këtij udhëtimi shpresojmë të mësojmë më shumë rreth ndikimit që ndryshimi i klimës dhe ndotja kanë mbi oqeanet. Pollution of the ocean. Anijet pa kapiten me aftësi autonome nuk janë një gjë e re, por ato zakonisht janë të telekomanduara ose të programuara për të udhëtuar në linja të caktuara. Mayflower do të vetë drejtohet. Once it's out to sea, sa po të dalë në det jashtë diapazonit të rritit 4G, ajo do të jetë vetme. Ne shpresojmë që t'i marrim komunikimet satelitore, por nuk varemi nga ato. The ship needs to be able to. Anija duhet të jetë në gjendje të ndjejë dhe kuptojë vetë mjedisin e saj dhe të marrë vendime. Decisions on its own. Këtu hyn në lojë inteligjenca artificiale dhe programet e mësimit të makinerisë të kompanisë IBM. It's been trained on thousands of images. Anija është trajnuar për të identifikuar mira imazhe të gjërave të ndryshme në oqean që sistemi inteligjencës artificiale i kompanisë IBM i njeh dhe pastaj në bazë të këtyre të dhënave, programi vendos se cilën rrugë do të ndjek. Course it wants to steer. Duke përdorur kamerat dhe sensorët në bord, Anija do të kryejë gjithashtu eksperimente të ndryshme shkencore. Studiuesit e dinë se suksesi i saj nuk është i garantuar. Cameras are gonna break though. Kamerat mund të dëmtohen, mbulohen me pika uji dhe për këto arsye mund të mos jenë në gjendje të përçojnë imazhe të qarta. Këto janë sfidat me të cilat përballemi gjatë krijimit të sistemeve për të shmangur dështimin e misionit. Accommodate those failures. 400 vjet më vonë, teknologjia pa dyshim që ka evoluar, por trashëgimia e anijes Mayflower vazhdon të jetë e fortë.